Vamos olhar com os bandidos. Po iq mo ja fut zorën zi zorën. Po qala mjet mjeti që pas ke la. Ta mbushin plot. Po lago, i 1500 lek kam. 1500 lek. 15.000 lek. Po jo, mo lago, të vjetra. Talesh me mua, e? Po bësha ka. A fol mu na i bëja Allah mu se... O, i gjeta mu, i gjeta. Se desu tërprua mu, desu tërprua mu. I di 1900 leka. Të shkoqura mu? Po mu, të shkoqura. Të vjetë me tolë. Po mirë. Baruan pun, një regu. O lago, po kësaj Silvizi që gjeta fare mo. Silvizi që gjeta? Po fare, a se figula më fare. Ola, e ti qketi, i këte bolvin Gjirokaster, datën 30 korik se falin 5 litra atë. Falas fare mo? Por e? Por nëmi ato lekën braso, i që atë që jo dhe, do i këti edhe atje falas. S'kam si ta bëj, se bëj do të. O lako, po i kam falas mo me 5 litra vete një muaj, mi e plekot. Po si ishtë do tani, më vjen keshë. Na rapët fare mo, lako, na rapët mo. Ajde, qao. Ajde.